Sek. Asht për mëngjes. Drekë në homë e rena. Hajnë tjerë e unë kina. Shumë isha se si djersite. Ja unë vetë të mrija. Unë e veqë lypi punën e puna. Së dë më i këmu. Për të malqojnë mje kërë dhe pse. Pse moj non s'po flen, pse po rin pa qon, pse zemra jote kur zbani don. Pse moj non s'po flen, pse po rin pa qon, pse zemra jote kur zbani lun. Sa shumë djemë që i patë, po as njën nga të veti, a thoko i ti bane faj. Ti me nëzirrite, krejti mor kërbeti, kjaj me lotojina në kjaj. Sa shumë djemë që i patë, po as njën nga të veti, a thoko i ti bane faj. Ti me nëzirrite, krejti mor kërbeti, kjaj me lotojna në kjaj. O za qysh po vika jeta, shumë dze za ti e ka, sa e forta isha kon. Duket kur nuk po vjen dita, me i patjem që i rita, me u bo bashk djali me nan. O zë qysh po vika jeta, shumë zeza ti e ka, sa e forta isha kon. Duket kur nuk po vjen dita, me i patjem që i rita, me u bo bashk djali me nan. Përshëndetje miqt e televizionit First Channel, mirë se erdhët edhe në një prall me Tupan. Mirë mbrëma, Bitonja, e ki kajtë në qëtë kongë. Qëka buj ke fjallë? Për nonën, për gërbet. Për nonën, për gërbet, për djallin, për qështo. Në gjaj dhimë shme që i përjetojmë gjithmonë në shqiptarët. E falendrojmë me Duart Rokitje për Bitonin. Mishtemi, sonte në një prall me Tupan, kem vendos me pru një rëfim ekskluziv. Një për shqiptarëve që jetën jashtë Kosovës, gjatë kontakteve që i kemi pas së bashku, për mes Facebookut, më ka shkru një ditë dhe më ka thonë, jëm i gatshëm me rëfimin tam. E ka një rëfim dhimshëm. Jeta gjithmonë, dijet nuk ti sa janë gjithat mirat, edhe pse mund është me tu shumë bukur në këtë jetë, në këtë botë, mund është me pas dishka mongëmi. E këto mangësi që ne ofrën jeta, shpesh i bojmë përshka këti mentalitetit. Duhet se mësë me fol njështë, duhet se mësë me hingojt të qytetit, të poplit, katunit, e tjera, atjera. E miku jonë, që sonte ka ardhë me rëfy, rëfimin e vetë, e bënë për t'ajop një mesajë. Që si do që tjetë jeta, njës duen me jetu për veti, pa o mshef prej kërkuj, pa mshef kërgjo. Jeta e këti njëri u ka fillu me emnin Alush Gashi. Vetëm 3 dit ka jetu me emnin Alush Gashi. Pastaj njëhet si Nazmi Zekiqi. Eftojmë në skenë për ta tregu rëfimin e vetë Nazmi Zekiqin. Me Duart Rokitje. Mirë se erdha. Si e, Nazmi? Mi, falendit. Sponsor të pijeve nuk kemi, po kemi sponsor të ujit. Basmi. E kemi zotin sponsor. Falendit. Që e ka falë. Falendit. Këtë një metë,
me na bu jetën më të lehtë. Nazmi, edhe një herë mirë se erdhe. Si po ndihesh, është hera parë që del në intervista televizive? Është hera parë që dal në televizion, për mua pak me emocione, po mirë. Emocionet sigurisht kalojnë tash? Po, po. Sepse zënë se jemi të bu muhabet, si dy shokë, si dy miqë, jetu i kalzu dikuj dishka me një tavolinë, po. Ku bashkë për rrimë, po, edhe ke vendosë me qelë zemën, sëllë. Po. Për i kajtë vjenë mas pari? Unë jam i lindë në Prishtinë, edhe jam i adaptum në Mitrovicë. I lindë në Prishtinë, i adaptum në Mitrovicë? Po, jam i lindë në vitin 1979, këtu në Prishtinë, po rrethonat e kushtet, atëherë veç isha adaptu në moshën, veç 3 ditë, mas 3 dite isha adaptu në Mitrovicë. E kalzum për shka do tjetë muhabeti, kalzoma jetën tone Nazmi, në detaj e kështu, pej momentit parë kërë morë rëvesh që nuk e rritë në familjen e cilat ka lindë, po e cilat ka bjërsu. E dhone se gjdoj e rikë shapo shefë dhe dëshirë në matë madhe për më lindë, për më rritë me familje me ata që edhe mësëllën këtë jetë. Por rrethonat nuk janë gjithë njëjtat. Emocionet janë pak më ndryshe, rrethonat edhe më unën edhe më ndryshu. Në moshën 14 vjeqore, një ditë për ditëve në shpe, nona që më kishë rritë edhe më afrej shumë ofër. Më afrej për një arsye që unë nuk kisha as pak të ndryshim, për me ditë se që kanë duhet dhe aso që është të ndodhë. Gjithë më isha temperament, kështë ka mahola këto sene, aty më shkeke pak shumë shumë menja. Po, kur fillu me bisedu, ajo në tregoj që kish bashkjetu me babën tem për afësisht 15 vjetë, zoti nuk i doshtë mi e falë thmi, atër këshim vendos për me adaptu një thmi, ishin në kohën ato kurset, i kam plecu ato kurset, edhe plës kam prit dhe djenë koha, dhe djenë aji momenti. Dhe më thonë një në marrë vesh, ma si së përbojnë fmi me marrë një fmi tjetër dhe me rritë. Pikisht, ashtët. Po, me kontaktet e në regjistu edhe në Mitrovicë, në qendrën sociale edhe këtë në Prishtinë, po edhe probleme e konë edhe në spitalin e Prishtinës edhe në Mitrovicë, në konë të regjistru, për adaptim. Atëherë që ku linda, unë me herë kanë kontaktu spitali, që du të ma shumë shpet me qysë, edhe atëherë me siguri ka qenë edhe konkurenta e ma dhe për ma adaptu edhe dyko shtetër, se jo sa veç që rast e veçantë, për këtë rast e kanë duhet edhe ma herë atë ndurë edhe sëtë. Atëherë që këshim e natën për Shtinë, më kam pa mu më kështë linë nona, 3 dhecë, 2 kg e 600 gram, që është shumë peshe vogël, po ashtët. Venda se me më adaptu, dhe në moshën 14 veqore, në nuk këmë ditë kështë. Ti rritë si me qenë familjen tënde? Po, si me qenë familjen tëme. Qështë kalëzaj nona, që ka të tha? Po, o, tha, ollo, këtu, jeni se me bisedu, tha, që 15 vjetë nuk kena pasë, kena vendos me të kena adaptu, nështë edhe 90 vjetën mirë, i nga mënu me bo matë mirën, me qenë se qënë dhe me ta këti shukun, po e pranova... Nazmi, zakonisht në kësi rastë ndodhë që rrethi, kushit, shëshnia, ju kalzojnë, qërë se përlana dishka ose për kuriozitetit njërës vetë me folë, atë ka thonë ty në herë dikush që... Unë isha shumë me fatë, balon, përshkak që unë jem rritë me një rreth shumë të mirë. Atëherë që kur heq, as ka dojt, as ka tezat, as ka hollet, as ka hojt, as kërkush, nuk ma frekë. Edhe që dhije me mollë, as këta të rejtët, ma hollës, të shkullës, këtëne, nuk kanë dullë me ma... Në ashtë të mosha ka qenë shumë e rejtë, 14 veqore, po edhe në kisha në... Ma e shtë asë ma të voglin, dëshim asë njëherë nuk e ki pasë? Jo, ma të voglin, dëshim... Asë në shkollë, asë dikush me të fërë? Asë në shkollë, asë kërkush, heq, tani kur e mora vesh, aje shumë e nësi për mu, kush jam. Me dit, nuk më isha me dit, zakonisht të anem, dit pas dit e vetë shanohë në kapaka din. A mas pa e kësha që me dit qëfar për kësi e kam. A jam shqiptarë, se atërë ishëm një Jugoslavijë dhe, qëka jam? Atërë në më tha, i e shqiptarë, i e pej dy prendë. Ti e i adaptu në familje shqiptarë dhe i e i lindën për shqiptarë. Edhe i lindën për shqiptarë. Mas dëkuë, mas një kuë, shumë të shkurt e veta, e edhe në ti se që shohat puna që unë me mjetë, pa prindë, edhe më rritë të jo. Nona më spjegoj ashtët, më tha se kanë qenë të fejumë, kanë shku në deti. Kush kanë qenë të fejumë? A, dikin gjojë nona?
Po, nona e dike pak, ashtu që e ka kalzu babgjikshi, babgjikshi i nonës biologjike, sa e ka morë përgjësinë e adaptimit, për me adaptu të ke familja. Dhe më thonë gjyshi jëtë, baba i nonës biologjike, po, i ka kalzu nonës tonë që edhe ka rritë. Po, se qyshë është punë e asmisë. Punë e asmisë. Po. Edhe une, valen e pranesha shumë mirë ato, po e pranesha se me rezerva. Në të pak të me rezerva... Dhe më thonë, kanë qenë të fejumë? Të fejumë, kanë shkumë përshimë për nëllëqen, edhe ashtë të tani ma të regoj edhe nëmë në masanej, po. Edhe kujnohet për i pëlqimit, për një mësë marveshje, kjo me të stazone. Në në jam kër biologike, kër me të stazone nuk e ka ditë. Kanë shku bashkë pushim, kanë mbet stazone, po nuk e ka ditë. Nuk e ka ditë që është stazone. Po, edhe jenë prish mas ne. Po, jenë prish të në prishtin. Po, masin këthy për i pushimit. Masin këthy për i pushimit, një ova, dyja, trija, ato dit e para. Kër nëna biologike, e ka marrë vesh që është atë zonë kur mas 5 muje, me një dorsëm të lodë vetë. Shka në dorsëm, diçka një vetë në lodë shumë, diçka... Qështë mas 5 muje dhe? Mas 5 muje shtë atë zonë, se ka qenë vetëm 17 veqore. Alo pa e bërë 17. Po, ka mujtë në na vetë mi ka dzu se dikush tjetër? Në na vetë, kjo s'ka posë nëmë, kjo rritë pa nëmë. Problemet, ashtë të rritë edhe me atë më mërzit e veta. Unë masanejën e jetova këtë më abetë dhe si shërë. Ashtu të kam edhe të regimin edhe për nonës biologjike. Edhe të regoj ajo që të vlohu, kërëm ka martu vlohu, aty ishën kondorësë, me kishë një vetën që pijë mirën metë, që apë ju në këtë sene, edhe qënë të mjeku këtë në Prishtinë, edhe thonë që është të zonë. Edhe është shumë vonë për me abërtu. Edhe nona ishkon ashtu shëtë për me mojtë. E kontaktojnë Bobën, biologjik, a i veç ish rëthonat ishin matë dvojla për më më kësit. Dëmë të matë fejumin që u prish, kanë kontaktu me thonë qërse e kini... Qërse e kini djallë. Po. Ose një thmi për domenin i jëtë, a i nuk e ka mëhuat të sen, po e ka një farasyje e kalonë se unë të ashem i fejumin, kam du me kiju familjen të emën, matë punë nuk mina, babë gjyshi kësa dhe nuk ka dosh me rritë me burat që në të modhe, përka që i në marë vesh me mamin për me më adaptu mas linjës. Arsyja adaptimit ka qenë që kjo i ka posë vetëm 17 vjetë, edhe arsyja adaptimit nëse ti martu është në një vend tjetër, ti asë mund shme marë gjolli me veti, asë mund e lenë këtu, përshka këse s'ka kush kujdesit për të, s'ka kush rritët... Qashtë e mentalitetit të nga Kosovor, edhe nga kua ka qenë edhe ma keqë, në 79-ën. Unë u rritë ashtët, në moshën 15-16 veqore në shkullën e mesme, unë e gjithë këmë konë shëk, i shëznu shumë këmë shok të shpia, gjithë shokët shkullës. Bus t'i ka përcejmë njëherë në gjarët, se publiku dënë me në gjurë në gjarën me rrjetë shmëri. Dë thëtë, vendosin me mojtë fëmin, nona jo të 17 veqore me linë, edhe kur ta linë me adaptu. Adaptu, po, ashtët. Edhe, edhe këndurë. Erdje të adaptimi. Dhe të adaptimi. Qysh o kontaktun, apo qysh rënë durët familjes tjetër? Rënë shumë... Qika hollës, babi tem, atër e ka pënu mëtër medicinole, shefe mëtër medicinole në Mitrovicë. Edhe e ka posë kontaktet e veta këtë në Prishtinë, me këta detoritë në Prishtinë, edhe aja ka qenë në qysë lidhëse, edhe dashnija e soj me mes babës tem, e konë shumë e madhe për me ja gjithë një gjollë, ose të pak të një thmi. Një thmi, edhe kismet i shakonënë, se ata këshin pallin e një thmija dy ma heret, po si shkon kismet. Kismet i shakonë të unë edhe me qenë se me atë kilogram shumë dëvogël. Edhe me njëherë 3 ditë që ti kalon familje në re? Edhe në 3 ditë që kalon njëherë familje në re. Beri me ditën e po kështë më shkim pru, qysh, ja, më kështë thonë, vishë një mashtru se shumë i vogël, shumë i jemtë. Nuk rritët? Nuk rritët, po dëshjera në unës shumë, për me rritë një thmi. E unë rrita këtu, dhe në moshën 14 qarë dhe e mora vesh, në morën motën... Masi nuk të kanë abortu, o di që ki me vazhdu jetën edhe me... Po, po, ashtët. Unë e gjithë mund këmë kujtov që nona edhe prind që më kanë adaptu, nuk kam e kërku mohatin, se esh edhe e kua që zërë është me orë dhe aty. Moshën 15 qarë, pa i moshë 16, bisha kështë shukë ka shpija. Dhe është, o, në kurës ma përshka, këmë bërë këndusha, isha shumë i lirë, isha edhe pirethines i lirë, o meshin pak më ndryshit, ta në dhe veqës desha, që jemi adaptu. Kur në ditë e pruna, dëshok edhe një dytë i shoqe, edhe njona pisoj për e e pëdurën,
anës edhe pjesa turkan. E ka me emnin, njëftëshëm, si zakonisht ku njëftuat me musafirin e ri, dhe anë e hupi qerën. Anë e thirë në anën që të karritë. Në anën që më karritë. Po anë e hupi qerën dhe pjave në anë, që apu, ku e gjë. Dhe shkajtë ogja të ofër, këshi i kena pas, ne të atë që e patë në njëtë aty dhe shkallunë të në shpe, për vjena anë, këtë ma betë në kisha me ta, se po bada i punë e kemë punë, anë e vise. Baba, që shë patë marë? Baba e ka marrë për me adoptu, ka marrë... Momentin kur të kanë kalzu, po me najtë. Baba nuk e ka marrë atë shumë mirë, për shkak se baba e, i pa thonë edhe onës që mos... Adin, mos s'kam që më qelë më abeti mes me e dhe nazmisë për këtë punë. Po se... Se e merë ke marrën. Kryen raport tjetër. Mos për kryen në raport tjetër edhe e kështë. Kur atë... Ku kem... Te Turkana. Po, ku e... Prezentu shoqe jo te Turkana. Ku e prezentu shoqe jam si Turkan, edhe tani... Shkuna ta mësafirë, të dhe se bashkë asoj ku i fulë, din reagoi pak më dyshë, s'm shkoi edhe asë shumë në. Edhem tregoj që nëna jote tha ka pas emrin Turkan. Unë edhe niva vetë shumë mirë, edhe më mësova nëna në emrin paktën. Edhe valan për sjelljes të mire familjore, nuk më jap ke Zoti kërkon me vit. S'm bësh, doja u sill ke diçka shumë mirë. Holla po ashtu dy tezat i kam se të anon për mua edhe edhe ogjë kushërit e ket, nuk kisha kërkon më ofru dojë sepse s'm më hupi ke dojë, çka kisha. Nuk e kisha kërkan të ofrën më qilë. E gjithë më zetë që anë e më të nëndës. Edhe shisha hundër, masa ne. E nisa edhe me po hundër, e shisha me ahvole, së të më lipë. E shteki mërzin, ma shumë. Gjithë mund, të anë e veqë anë isi problemet më rritë e më rritë. Në moshën 19-20 vjetë atëre, kur 97-të më bëqëm dheqë, bëba me të apet shumë i ri, a ish 40 vjetë ma i ma që mësënë. Adhin, kër i bona në nënë mejtë... Moshën, po, po kanë marrë në moshtë vjetër. Po, dhe moshtë vjetër, edhe tani unë e meta, apet, si, më thuaj za, apet meta se jetim. Edhe kalova, shkova në Suedi, atje, në gjatë luftës, si u largun për Kosovës, shkova, dorë të zotë jo martove edhe kriua familit atje. Po, gjithmonë, unë edhe grusë, para se më martuj të tregova në fillim, se unë jam i adaptum, s'du me më dhjetë probleme. Qështë dole në Suedi një herë, se shpeti e kam i ka përse në gjarët? Në Suedi... Para dole... luftës apo mas luftës? Ja, gjatë luftës. Gjatë luftës. A dhe më thonë kërë e një kejtë? Kërë e një kejtë. Kini kalu në për kampë, dikua? Në për kampë, kështë kalu në Novi Pazar, për Novi Pazar të dhe të ofër ma aty, tani kalu në Sarajeve dhe në Sarajeve, më shumë një letë që me lypë shtetin e tretë. Po, qështë i bëshin po, qështë i bëshin të vaktisët, po më këthy, zakonisht atë Suedia jep ke ka 11 muaj me net, po mu nuk më japi ashtu për shkak se unë isha si jetim si pa bob, mu më lejoj me net permanent, me net. Ti vetëm apo me nonën? Jo, me nonën. Me nonën, me nonën, nonën me veti. Edhe ona gjithmonë fol kë për nonën. Gjithë. Të fol kë për nonën tonë. Po, tha kë u kanë mirë, u kanë bukur, e re shumë tha kë kum. Vesh apo kujt? Po jam sova edhe emnin, jam sova edhe ku është e martuar. Familjen ku është e martuar? Po, ku është e martuar. Po këtu në Prishtinë nuk desha kogjë, ka kanë e kam Prishtinë. Veç se desha që nonën e kam të martuar me Maqedoni. Maqedoni. Po. Edhe atëre e vetësha i çetsa shumë pyetje, den ana, den a keni në herë diçka po bre ka lipni frafitonën, po tani apet i patropish mund përmes dikujt na çapo diun edhe. Po apet nuk u desha mëlçu, u desha mos pelendoj këto se kisha jetuar me këto, për shembull 20 vjet, tash 39 vjet. Moshën 23 vjeçore, veç u martova unë me Dafinën, kriun edhe në fëmija, po edhe Dafina gjithmonë e nike dhe vetën që unë isha si në kujtime, si o të shumë së pëmdel, dikush pëmë thotë adin, unë jam nëna jota, i ofër mi jota, diçka, edhe u konë rezek edhe më pështjel me dikon, më lidh me dikon. Po, jenë cena që ndodhin. Se 5 doj kam këtë në Prishtinë, ka 2-3 fëmija të jenë shumë. Dojt lindjes. Po, nonës biologike. Edhe shkoj ke kua, gjithë se në herë u bëjke valen për mu maran e maran, si shesha thmi të mi, dhe shë a ka menu në herë për mu, a jo, a bëjke e dhim të pos, përveç Dafinës nuk përisha me kërkan, me qelë zemën, të pak të me thomë. Edhe... Shka të interesoj këty me gjithë? Veç me po në hunë. Veç me po? A ishë me e madhja për mu. Veç me pa në unën, ku që më shumë. Lidhe pas lidhe e ramë në kontakt me tezën teme. Edhe a jesim po, e ditim herë, tha, e ditha që a jetha të kushi.
Që shra me tezën? Tezën rëndë, dafines i ndroj jetë tezja dafines të në mbështëret. Tezja anusës. Tezja anusës të me. Edhe vjen vjera me netë këtë dhe një e ofën me vjerës i shkonat me të. Edhe i thotë, e din, thotë, me ka në kisë qikën të martume. Atë po, thotë, e kam dhonë një për Mitrovice. Atë po, thotë, po, kunota jemi e ka gjatë mutrës. Atë kjo me të këshyë, thotë, pëse? Atë se dhe një qashtë e adaptumë, thotë, e di qashtë e adaptumë, po, kështë është nuk e dina. Atë dhe kunota jemi e ka gjatë mutrës. Atërë që na tani mi herë hinëm Facebook është për një mënyri mirë, e gjithëm atë zojën aty në Facebook edhe... Tezën tonë e gjithëm Facebook. E gjithëm Facebook edhe si i akum që ftesën për më bëshok, në pranoj me herë edhe halo për vetë kuzive që tha po thë në zmedi. Që që dënë ti? Tha ti e tha gjori i motërës teme, po thë ka kalu ku e gjotë, i kisha atërë e unë 35 vjetë i kisha. 35 vjetë, kjo punë para 5 vjetë? Para 5 vjetë, para 4 vjetë, da shë kam 39, po, para 4 vjetë. Më thonë 35 vjetë, i raport që përbim me një kontakt me një tofërme. Një tofërme. Knonës, po. Edhe unë janisa po besedoj me të, thash, unë e përduveq me ponu. Po, aty kërkush nuk e dike se që fa qëllimi kisha one. Tha one ta du të me thirë, me kontaktu, me full. Ta veç du të me logaritë në zme që është ku një kohet gjatë, aja ka kriju familjet vetë. Kejtë, unë thashon, kujtë gjithë përdu. Unë përduveq thash me me ponu në teme. E drejta jem është me ponu në teme. Kujtë që ma shumë. Edhe, mas 3 dite akote që kontaktuva, ato aja ish pak si shuk e ka dole, përshka që dhajës do kemi pish mardhonit me motrët vetës, mos pëndet, diçka keq me dhe ndërinat, diçka... Po del diçka kejt heshtun që sa vjetë edhe i push kejt balonset. Po, heshtun që sa vjetë edhe përshka që këta kejt kishim full për mu, po shumë një me një, kështë ju në shumicë. Në ditë pëmë, që ditë i mëshë avën e 35 vjetë, pëmë ti dafina thotë në zmetë, thotë, mija kam organizu një torte me tabli, veç ha buk edhe, po, të hongër buk edhe të e këqyrë Facebookën në telefon, të e këqyrë fotografit e tezës. Të e këqyrë fotografit e tezës? E tezës. Edhe e po është një zojë aty. Ja njësa me kjeshtë, edhe dërsa që përbohet. E po është edhe më mërmenja që është aja. Qa që shumë përgjohë shumë në ajo, po ku gjithë shumë kënë e më në tojna. Kur për këqyrë i komentat që ja kanë komentu, ja ke shku dikësht tuki, shumë i përdukësht. Edhe dërsa unë që i thënë tuki. Edhe atë tuki suva shumë. E shtyva bukën me i këse, s'kesha apsirë mu për bukë. Edhe poshë në unë. Zdi, njëherë një temë e zdi, më në kur ka linë në altina që i ke ma, dhe në ashtë edhe në edhe ato kërë këmë po. E zishtë... E aporë prej fotografisë, edhe që e dite që është? Po, e për fotografisë e në gjopta. E në gjopta që është edhe në unë. Edhe vetë atë edhe me i herë. Atë të shkaja e punë që shkaja, edhe nësë nuk dita që përfestoj dhe linë gjithë kogjë, 35 vjeturin, edhe e vetë atë tezën, tash, është kjo në unë e, dhe po. E mora, e mjerë e buna fotografi në gotë, me fotografi në temi, a frova nga të, tash, vadim, në përgjim të pak dhe në fotografi të kom gatë. Tash, unë e një kam kje që edhe të lihen e kam, se nuk thejna. Pa, po, në unë nuk thejna. Tha, mu në me ndirë problem, tash, e di, po në problemi të kom i që 20 vjetë. Se i bjek i 14 vjetë, 35, 20 vjetë që e kom lipë, edhe e kom rujtë në unë. Së në këmbujt me lipë, ashtë. 2010 një më konën e vetë në strugë. Po s'këm dashtë kërë konën, unë e desha me gjithë një një rritë. Se në strugë? Me lipë në onën. A në strugë është, se thanë Macedoni, dhe më zonë strugë? Macedoni e strugë. Nuk e më kalzove në cilin qëtetë, për që ka? Po e strugë. Edhe kërë shkova në strugë, unë nuk kësha besim kërkan. Se zesha me bu problem, zesha me pish familje, zesha që një vetën. Gjithë Po e tisha që kosu i të kaltër, se më dhëshin shumë i kohën. Kur ja të rëgohë të nxore, këtë të sojna, thashë unë nuk përdu me bukë, kam përja. Unë e di thashë që dy motër e në të letë, ma shumë se dy lazni. Se motër e vlo, më falë. Thashë, e unë i gjithë këmë besu të ti, thashë që ti ke ma mësu këtë. Tezës për i tu. Tezës, me ma, me ponon. Thashë veçta një akitë sigurët, së përdu sot, asë një estra. Një muj, dy muj, pes muj, sot, bot. Edhe kjo e thira, to edhe i kalzon, të ta jetë, kërë qysë muna. Të mija e mi nuk e din, burë e dënë, po të mija nuk e din. Burë i nënës tonë, burë i nënës tonë, e ka ditë që kjo ka pas, po, prej fillimit që kjo, e ka pas një... Një gjallë, edhe gjallë është tjetër. Edhe... So, fmit? 4 fmi, ka mami. 4 fmi, po, okej. Okay. Të rishikër një gjallë. Edhe thotë të une, kur vi, po, të pakëtën njerë sënë.
Edhe ajo të natë nuk kish pas flejt. Të natë nuk kish pas flejt, atë natë. Edhe mas dy ditë që të vjen të mbishtim. Edhe vjen të mutre vetë edhe i këthatë mutre vetë të qapë dhe në e gjollë. Sa për vrejë, nëjë nuk për dënë kozë, veç për dhe me panonë, vetë dhe me janë i zonë. Do dhe që në muna me pas shumë problem. Edhe ko, edhe 4.000 ka... Se problem? Problem që mentaliteti kosovore, shë ose shqiptarë në përgjësi, është ma i zashëm. Ma a zërë është mi ka dhu thmive të rëthinë së të njëti... E do kur do ka pas me umarë vesh kjo punë, po... Kjo punë... Njerës të njëkin punë vetrona... Po, punë vetrona... Edhe tezja... E qyën zgjidhen ma të letë. Edhe tezja edhe kemi bu zgjidhen ma të letë, që dhe kështë qef me meqë shumit me mutëve, së të diki që mund të mendoj. Edhe e thëtë mutëra më të tonë të e vendus vetë, po, dash me kontaktu, e ki telefonin, e ki atëri messenger. Atë e ki messenger. Tëtë, okej, po pranej me fujnë telefon. A di shë ti? Jo, unë e isha në qytetë. Dafina ishte momi vetë. Edhe kërë ka thire, e ka thite Dafina. Ka thonë Dafina qëtë që ka qëra me fujnë. Unë të i Dafina nuk përsha mecë. Më këthin shpej. Më doke larkë. Më janë i zonë në nëmës pëspohër herë. Edhe erë dhe jo, ramë, më porim kontakt, në vetës e që ka pëdërë. Unë i ka do, i të rikova këtë shumë qarë që unë e kogjë nuk. Unë i më rritë me familje shumë mirë, i më rritë me rëthinë. Qështë pëjti fjallë të pora? Së a pilë me një herë? Së më kemi fullë. Së më kemi halat me fullë. Unë zënë kemë frimë. Si me ko, ashtë, unë zënë kemë frimë se kështë zërë. Gjashtë të dhone, e një isha vetëm. Unë, për gëzimit nuk desha që me thonë. E atë e vetë asas mi. I bisedum një akëtëne, për nuk më kemë nalë, nuk më kemë ndërprej. Një orë gjysëm, të regaj shumë të sene, të regaj për laznit e vetë, për fëmit e vetë, për qysh. Aja, une në qenë nuk e pranesha, nuk e pranesha, me një mja parësyje, pëse më kalon. Ato nuk e pranesha. Edhe i herë. Shka nuk pranesha? Nuk pranesha, me mja parësyje pëse më ka adaptu. Se ishin shku 35 vetë, më isha rritë. Nuk deshe me hitë e anaj? Nuk deshe me hitë atona. Nuk i dasht me ngushtu? Me ngushtu, zesha. Okej, të kuptuam. Se me hapje zoti atë matë mire me full me tëtë, ashtë edhe me ngushtu, nuk i dasho. Edhe lutat ashtë, banë me orën Prishtin me të po. Kur të tha, mos ti ikim dishka, kur të tha, qka po donë për meje, qka i tha? Ashtë kujgjë, ashtë edu, thash veç me tani zonën edhe mundësesh në herë me tani jere në nëmës. Se të tanë gjerë. Me ta ku? Mësit të ishë në shumë të shtigra. Ajo, unë i tha, ku me ne 3 ditë në Prishtin, të s'ko ligë, dhe 3 jorë unë e vi me aeroplan. Së shkoj që, unë i përshkom për dit ashtë. Tha jo, tha s'muna. S'muna. Kesh edhe me di fejes, gjallë motës, tha s'muna. Totke. E ti ke që apëtu të të shëtë në veti. Edhe mirë. Ne e se të tha, kena me fund Skype. Atër me poshët, me thonë, live, po një farë live, i vesh në Skype. Në kam je. Dhe posha të lukëtova dhe ma shumë. Po në Skype ish ma shtirë se kërë qo isha edhe mërzet që ala ato. Edhe e kësh ish me medicin, ish me... Nuk më isha me ashtu dhe problemin. Se me medicin? Po ishte smut. Unë të kemë frim. E kësh pas një loj kancerit të vogël. Edhe të re, ajo s'ma të regoj mu. Po shike. Më dhe në fulla me tërën në Skype 33. Pe i punë, se vesha me herë, me full me nëma. Ti full, sa ka nëjë të ajo në Prishtin të motra? Po, 30 të motra vetë dhe folëm. Dhe thana, zmeta një herë dhe nuk muna. Dhe kësha dita, në që 10 vjetë, këm posë shonë të me taku, po nuk muna. Po, nuk më ndalej me taku me full me tezën. Me tezën, falëshonë. Në stëtë tani, pja baj tezës, a i përgjoj. E më të regoj tani. Tha, kër i kje posë 16 vjetë, tha... A i përgjoj? Jo, jo, adin, a kom një qka lidhe me dikën t'juvin, adin... Janë i se eme më të regu, kur tezja eme ka banu një kur shumë të shkurt Mitrovicë. Edhe, unë i këm posë vetëm 16 vjetë, 17, shkësha, kësha qef më ku mekanikë, zi pse, veç, kësha qef atë profesionë shumë e desha, edhe herë, i sholë kemë më po. Tha jo modhë me të po. Me ashtu jo me më po se qatë të ditë kishë posë me odhë momi Mitrovicë me bujtë e motra. Edhe orën, atin, me më po aja më në, e pora, edhe dytë nëse dënë më, me atërë e përshkujna pëshu. Sigurisht kanë dosh me të ardhë me të po, veç kështu, pa të kalëzu që e ti, se? Po, po jashtët. Edhe ti, zë kishë netë me mua, ditë, kishë full, krejtë, edhe mirë, shumë. Edhe... Po s'ka kalëzu kështë? Ja, si më kalëzu. Ja, kështë, nuk di,
Tani ja nisa me fulën me mamin telefon. Edhe vita një thash, atë ka unë herën për mua, se nuk e din asun mua për ty, as ti për mua. Ti ja nisa me fol me telefon shit. Ta dha numrin, a? Po po, numrin ma dha, po me një kusht që me fol veç kur të kokuaj. Kish burin pa punë, fëmia në shtëpi, do fëmia në shtëpi, edhe atëra që nuk e ka pas atë lirim kur don. Po kur do ke? Ka bova kia 5 minuta, ka bova kia 1 orë, po keni fol. Kena fol 4-5 herë, më thon. Telefon. Po ka një 26 muaj se nuk më shën ashtu kur do shaham ne, kur do ka ja. Edhe vetë thash atë, ka shku me nën erë. Tha po, tha ku të kanë adaptu, mas 6 muaj tha, e ku mor tani mantil të bardha dhe mor, tha te jo. Se kam çku tha adresën ku i adaptu. Po nat kuën, në 79-ën, nëna kuën në bashkallak me hoxhën. Dhe ku orë kjo zoja, momi jem, u hinë në barë dhe ka vetë ju në ozë, thot, a keni thmi të vëgër, thot, pëse, që adonë të këtu? Thot, ne kena i në ozë vetëm për me ma shenimet, që është në thmi, a që është për nëjmë njëna për spitalit. Dëmë thonë pra qitë falës këshë e në ozë? Po, falës, i kështë gjithë dalita rrugës, e kështë marë me vetë, edhe keni kemik. Dhe thot, të gujë, ojë, s'po marë, që ki kam thmi, thot, tja, thot, diska ma të vëgër, se për këtatë najtë. Thot, tja, dhe kena në një nusë e koni thmi, gjash mujsh, po ka qëllu të vlojve. Edhe kjo këthejet. Uarë me të pa dhe së të ka pa. Edhe së më ka pa, këthejet. Dhe ku këthejt e shpi e marin këta vesht këtu në shpi, këta të regojnë edhe dojt, edhe buhet shumë problemi ma. Pse ka orë? Pse ka orë, i nga marrë vesht që mësë me shku mu, a i beqev da adaptu atje, edhe me të ashtët. Edhe, unë e gjithë e petë shadin, atë ka unë mene e për mu, tha, në azme, tha, gjithë ta kom festu ditë lingjen. Gjithë ta ka festu ditë lingjen? Ditë lingjen, po. Tha dhe në vetë kipuri, që i ka banë sëtë, pëse të urte sëtë? Tha i dhe isha, gjithmonë ditë lingjen, tha, pja festoj, pse turte sot? Jo, me veqe gjitha një recepte, me uva një turte. Po kur edhe 17 shkurti, dita pavarësis, to këzova mas shumë të jone, jo që pavarësu këzova. Po jam i dhe një lindë në 17 shkurt. Ti me 17 shkurt? Unë jam i lindë në 17 shkurt. E tha atërë, tha me hajsh atë turte me qef. Tha dhe ku hajsh një thmija dhe se dikosht, tha e dira që pehan turte në gjollit. E tha unë, u prekra normal, gjithë thatë këm lip. Kur dhe asë këm pukuaj gjë pa ty. Musikë e kërë është, edhe mentaliteti, dhe nuk e ka ditë mentaliteti, po e nëmën në këndërt, se a dojnë këta. Edhe, valën, janisën të këntotet sa ma pak, që është e mëndshme se nuk kesh mundësi, burë dhe kesh gjithë ka shpija. Nuk kesh mundësi, ajo, me që se dëshia dhe zemë e bëjke, qysh ma bëjke dhe mu. Unë e kejtë fërshat dy këshën e të shkja për kërë më rrake për nëmën, nuk e në gjithë shë kërkan. Më lejmë që kjo tezja ka dhekë, ka vdekë, ka ndruaj jetë këtu në Prishtinë. Tezja biologjike? Po, biologjike, tezja biologjike, edhe i thash dafinë, thash thërë ti, edhe lëpe. Momin, thash se përdu me folin me ta dhe mje për kysh nësh. Edhe shumë e mërzesh me foli dafina e kyci me ta, tani edhe one, po kur foli one, thash mam, thash atë vibre. Sa so, ki menet, thani, ko menet një avdet, thave që e shku në 4 dit. Tha 3 dit. Që ka dhekë motra? Që ka dhekë motra, Thash atë vi, tha ani hajde, thash mam, pritëm të premë të në komunisë, edhe këshëm dotën, këshëm anijen e rezervu me krejtë, në munisë me kërë, me veturë, me dafinën. Thash edhe këna munisë, komunisë premë, thash mam, aty masë shumë të në tonën, dilën, thash shumë të në tonën me gjezë, aty jam, tha jo, nuk bënë. A ditë ishe premë, thash më i thash edhe një jovë ditë me nejtë, për me ordën me po. Tha jo, tha nuk muna. Tha se, më falë, e ejtëke. Unë i thasha për të premë të në tjetër i beke 8 ditë me ne. 8 ditë, masë të gjithë. Jo, tha unë e thanë, të martë, në thanë, gjithësyrë dhëtë më këthuj për Macedoni. Okej. Thashe, thashe, atë vibe sot, vishë me ome po në unë. Tha, hajde. E thasë, s'kom prikë këgjë mu. Vesh e kom qenë telefonin, dafina këmë shumë zonë. Thashe, dafin lejë këtë tash, ndërë ma biletë. Në dhejtë në autos. Më ndërë e biletën, aeroplan mas aeroplanës, ta e direkt s'kishë, se ishë zona. Edhe nisë në avi, këtu, në Prishtinë 12 natës mëri, në të premëtën. Në shtunën, e la më taku, masi se të mbyllët e poma në ora 4-5, më taku, në ora 4, e la më taku. Masi se të mbyllët e poma, po e latë me u taku? Te Bill Clintonin Prishtinë. Edhe atë e la më taku, po shka kja, që atë e kishë edhe poma, atë e shë tezja të banu në të rëthimin, në të lagjën. Edhe në ora... Dhe unë isa për Mitrovicës. E edhe në Prishtinë,
të silë, rrugëve, pa hongër, pa pisës, nuk s'kesha vëllnet mos, nuk, vish me teja. Edhe e kësha telefonin e Kosovës, se i kam dy telefona këtu, Kosovë e lo telefonin që mësë mbi përzimi ato të suedis, e la shtu edhe të lu me telefon të e pritatin, se thash atin ma ban një signala, diçka din që pa dal, të lu kër pesho unë dzej edhe u kam. U kall telefonin? U kall telefonin dur. Mishtemi, do të ndërpresim për pak rëfimi në Nazmiot për të shku me një blok marketingu dhe do të kthehemi pas pak me një ngjarje shumë të dhimbshme, por të vërtet, për këtë hekat edhe për peripecitë e tij edhe si shkoi takimi i parë me nonën e tij biologjike. Kthehemi pas pak. Pas të blokot e marketingu, jemi këthy prap këtu në prallë me Topan, ku jemi duke ndëgju një storje shumë të dhimshme. Para se me vazhdu me storjen, ti falenderoj sponsor tonë të cilë të bojnë të mundshëm kitë emision, ata janë QMI Event në Trekëndshin Prishtinë Fejzaj Lipjan, me dy sala shumë moderne, për darsma, dhe më thonë, një një sal, po 2-0-4-9-3-1-1-1-3. Thirni, që afse ju doke që avonë, sepse sapo është hapë kjo sal, edhe mundi me pas data të lira. Dasma Ahengje, të gjitha me një vend, që me i event. Baruti Grup, ndërtim dhe shqitje të banesave, në Prishtinë, Fush Kosovë, Mitrovic dhe Vushtri. Të gjithë ju që keni orë tash, me vizitu Kosovën, dëni me këqyrë banesa, që fëse dëni me pa me standarde evropiane, ta mund që shqeton ju atje, thirni në 049-357-999, banjeset me standardet matë larta në Baruti Group. Falenderojmë gjithashtu Visa.com, e cila e ka materialin Brajsol, një material evropian, Dino Company, plaka dhe gjitha elementet për banjot e juaja, Kosova Model, fabrikat për prodhimin e dyrve, dritareve dhe kuzhinave, eksportusi numër një kosovar në botë, gjithmonë me dizajne unikate. Shikoni edhe dhe faqën e tyre ku mund të gjeni gjitha modelet materiat cilë shumicin edhe i shpikin vetë. Moller Gipser Estetika Art në Binç të Vitis, Ordinanca Stomatologike Es Dental në Pej me Dr. Valir Hajosaj, si dhe Fanaj Izolim nga Zvicra me depot e tyre në Prizren dhe Pej. Këta pra ishin sponsor të tonë, më starojmë ju kalzu, mishtemi, kanë qitë CD, tre, kanë qitë album, Burimi, Armendi, Bitonia, 10 konga. Kushe ka bu këtë album, sos? 7 konga dhe 3 valla. Edhe gjusë me 5. Të gjithë ju mishtemi, që na keni përcjell me javë të tëra, me muaj të tërë, neve dhe Bitonin, Burimi, Armendi e kanë qitë në shqitje albumin e ri. Sigurisht të gëzimi ka në shqitja, ka gëzimi dugojt për albumin, po. Na jo edhe ju falë, 5 partë që shkoni, e keni ka një prejmeje. Vishtuni nga ka që valoni albumin më të ritë Bitonis, s'kom shamë të bo. Duar të rokitje. Mishë, gjitha ta që e keni përcjell pjesën e parë të emisionit, e keni pa një rrëfim shumë të dhimbshëm. 35 vite nuk e ka pa nënën e vetë, mas 35 viteve bjen në kontakt me nënën e ti biologjike dhe është momenti kur ishte duke të regu se si takohen. Është me ne sonte Nazmi Zekiqi. Nazmi, e o mërzita? Ja, ja, ja. E latë me u patë Bill Clintoni? Po. Ka telefonin dorë për kiametit? Telefonin dorë për kiametit edhe o kam. Edhe atër e thasht ashtë edhe që kem duhet, që nuk për dit ashtë kur delë edhe kuzë delë. Ato i kësha njëtë ashtë shrut me neta, din. Dhe sot delë. Mas një një ure ashtë që neta, aty përshka që isha dollë vetë para kuhe edhe erë. Një sahat për preti? Një sahat për aty të pritë. Dute se e ki gabu sahatin? Dhe ashtë të për edhe vëllniti malë. Vëllniti malë mërzija dhe gëzimi, kësha edhe gëzimi dhe mërzi. Kur përshët të ordë, gjithë mund kanë thonë në për televizionën ndëshme, kërë këmë po kësi në emisionën, thonë se cilët borë kërë bëthprapte dhe duke që për jetës për masë. Mu më duke që për jetës për masë, nuk mu vjenë për porë.
Edhe ajo veke. Ja, ti e popi largë. Ti e popi largë. Të ka pasur sa më fuet me motë Bill Clintoni. Edhe kur afru shumë gat, e ka pa vetë një herë për qofë edhe tha, po shkojnë me një kafeteria të sosh mas ofër veç për me pos, mund me bëj besedë, me qenë se na ishim pajtu vetëm 20 minuta më shumë ti. 15 deri 20 minuta se s'ka kohë më shumë. Çka nive në ato momente? Në ato që të dok që të largu. Në ato momente nuk e nisha vetën se nuk jam kërkaj që. E thesha që po buhet asa, 100 vjetë veshën më doke se veç ajo për jetë, edhe më doke si një hyri, një qka shumë i mirë për vjenë. Edhe ollëm janë nisë me bisedu. Edhe gjithë të në kohë ma majke dorë. Edhe më qërke, veç nën stopë më qërke veç në sy. Edhe unë i ka dhesha për familjen të eme, që shumë rëjit, unë kësha qëllimi me ajek mërzina sojna, mërzina edhe vdekjes motës, për edhe mërzin të eme që mi të regu që një mirë. Ajo e vrejt edhe aty që nuk ish akt akuz, nuk akuzeshëm për këgjë. Oko, që shumë. Në thonë të vishë këtë dashë me taku, jo pëse më këtë qumë, duhet huja, po të i rritë mirë. Ja, ashtë të ne, ato kësha qëllimin. Edhe si janë iska e diçka me furë për ato punë, në vishkesha. Dhe shë ajo, si mollë për ato, e mollë veç me të punë. Edhe i mesh aje. Si të të në tjerë, që kanë qëja, mi mollë ajerë në unës. I mesh aje dhe besedum shumë, e lamë 15 dhe 20 minuta, valan, netëm 2 orë. 2 orë? 2 orë, i kesh pas... E theshin telefon, po nuk u lajmë eke. Se ishë edhe me një tofën me të vetin, nuk u lajmë eke. 2 orë, së më ke mëndo. Së më ke mëndo të pitë cigare edhe të ndo. Të bisedu me mu. Edhe... Aja me e modhe që më brejke mu, pëse mu kallë telefoni, ka qëku zëti që mësë me posë në fotografimet. Mësë me posë fotografimet? Mësë me posë fotografimet në më. A thoma, aja më brejke masë shumë ti. I që që apitje vetit, pëse si mëna dy telefona me veti? Smija për i bëjnë dy, edhe pa posë nevojë, në këmë e taku në më në më. Me në më në e që ndu edhe. Netëm, dajtëm aty mena në kafeq, pëse shë kafeq, si kafeteria, thjesi, ambëltore, për shkak që kër dolem jashtë mësë përna shetë dikësh. Se këta në Prishtinë e deshën të tonë që e ka një gjollë edhe na përgjona shumë, njoni me tjetëri. Ne na shumë i na njoni si tjetëri. Atëre vendosëm që aje me dole porë, aje me dole për masë edhe nonën e kondër me jetën. Edhe ashtë të ndodhë. Qështë të dati, ha qështë? Kështë, e përqofa shumë, një dëshirë s'ma plecoj aty. Një dëshirë s'ta plecoj? S'ma plecoj aty. Qëma dëshirë? Dëshirë aje me ishë një dëguj aty një agentari e luta me e blej 5 lishin. Që ka një simbol shumë të madhë. Pa që fa simbol i ko? E ka simbolin që i ki 5.000. Edhe i thash kështët, për ta blej, me një kështë, si që kështë e shpija, mi a folë motrës dytë. Motrës tonë që... Qike sojnat dytës. Edhe jaja pa sojna. Mas 20 vjetë, së në mendesh atë 20 vjetë rënële. Mas 20 vjetë, kur ti desë, së mësha me thonat fjallë, kur adin, po, atërë unë i të regoj motrës për ty. Po, njëherë për njëherë, njëna kështë adin, vishë mere këto që në ditën e po, që të tako ishë motrën falja, 5 lishin, nuk dhe ke. Hadi, mamë, po, se shumë ofë ishëm aso në adicionin. Unë vishë ato kështë qëfë me bu, njëherë. Edhe tha, jo, tha, nuk u zoj, nuk mund atë po me bu. Se mund me maqit pyqin ku e ka erë ke. Ma bre ma mere, që to të ekipi meje. Një parfime kështë bli dafines. Aty u ndajtëm edhe me të dyqysi zhek njetë. Shkova në shpe, të shtunën të nditë në nestet e shtreg këtë në Prishtinë, me qenë se që një Mitrovic. Erdha, pa e thirës, erdha këtë në Prishtinë. Edhe pe thirës, ashtë mama, bërë me dollë në të këtë. Jo, tha se sëtë në qelet e pomja, këtë ka ma shumë se sa duhet më safer të tofë. Bypet nesër më në tjë dhe i herë. Po, dhe një herë, së më shamë dërumë. Ta është e o rëqën emocionët për në unë. Ta jo, tha... Më shumë i kontrolu vetën, atë se që mund është, ma si të ka thonë, mund është më prish në e kumë. Po, a e tonë, e disha, në veqë e rrusha, me që në kjo. A e tha kjo, jo, për mu, kënë jo. Nuk, edhe, ko e da të më pështin, e thia të telefonë, me provu, pëse jo. E provu, va, tha jo, tha nuk muna, me tolë, tha se kom, shumë më safer. Po, tha të martën, ko me shku, për Macedoni, nëse do në hadim e mu. Qysh? Me atë të bës. A e shkë ke Macedoni në shpet vetë, o këtheke, në masë e më shërke, po mi, o këtheke në shpet të familje vetë, dhe tha, po jem e mu me autobus. O, këzo, a shumë. Qysh me autobus, me të marrë me veti, me të shumë në shpet atë jaqës? Jo, me autobus, me shku në me to bashkë dherin shkup,
Aha, e edhe në autobus në me bu ma vetë. Me shfridzu qatë kohë? Me shfridzu atë kohë, e ku shumë e mirë për neve. Edhe në qona, po, thashtë që kjo, me ndë, shpirita, edhe atër e ndjera, edhe në biletat të për ta, për vetë, e pita të stacion autobus, nëna në autobus. Se dëshim Vllaznia edhe këta gjelë të mutës me për cilë, atër se në dëshim me, atin, me na jetu, se shumë përgjojnë, ishe ajo e rrezik. Edhe hina unë në autobus mena, kur hinë edhe ajo, pja bën i gju, ku shikje e vetë, hajde ullu me mu. Ta jo, tha, se e me gjallë një hollës ten. Për me mu, tha, u, tha, shumë për të përgjohë, ta po, tha, gjallë një hollës. E tha, aty atë bës të në kohë. Aty kisha po ta mundësi edhe mi bu fotografi. Ki bu fotografi me nonën? Aty i bu në fotografit një, me thonë, një 10 fotografi, edhe i kalë të shafë, fotografi të smijive të misës, kështë që shisheja. A telefoni më kalë, këtë tjetëri, e i këtë këtë smijit, u gëzëke edhe jo. Edhe këtë këtë qemë ritma, mirë, edhe, edhe e shë këtë qemë në interesi jam ndaj të gjithve, ish zero, adhe, ku që ishë nuk isha oneve që kisha dëshirën në nëllë. Ato e qita fotografi shumë, e qita dhe dorën. E dorën, e qita me një nëllës, nuk di pse. Pas të ushin e qita, dorën edhe shumë fotografive në jo. E që aty në të bërë. Shkum, pas të problem, ku fi, sa zgatë ke problem, e që ma mirë për neve, na o gëzaj shumë. Kishë problem dikush tjetër, po aty në të bëzë. Me zgatë rruga, me zgatë rruga. Tu dashë me shfridzu qdo sekundë. Sekundat ishin shumë, mu me doke një orë, një minutë. Në unë, nuk me shame që, aja gjithë mund në RFK ato. Që shumë ka... A lypshit me zhidhe për në tardhme në apo veç... Zhidhe e vetë me konë për ta, mën, o konë veç me pas kontakt, që shë mundë të ajo, e që shë mundë anë. Sërë në mundë a gjithë. Unë e kisha dretë në nënës teme. Kësoj na që më ka rritë, onës. Ona ma bëjke, kur dushë ti me tërkonin ti e ki tijë. Se normal, se edhe kjo më konë, mës me dashtë edhe më s'kisha mujtë. Normal e prishë edhe jetën tonë e këto. Ja, unë kisha nu me onën 35 vjetë, ashtë sotë dërnoj, 39 vjetë, i kaja 70 vjetë, po nuk vjenë konsiderim. Kja e ka qitë obligim dë vetët, kja nuk e ka linë të thmi. E ka marë një obligim, e ka rritë një thmi, e mi a këshu i shpinë në plakë, nuk vjenë. Ti jeton halame. Unë jetoj halame, të është një gju shumë e mirë, është një gju që të ka dhënë realitetin direkt. Unë e gjithë, valen ndryshojsh 17 shkurt, se anë është e linë në 16 shkurt. Unë gjithë me ndryshojsh a ma ka ndru dalë. Dhe i kanë afru dota ta diçka kanë bu. Të porën pyetja pa të bu momit, mama, ma kanë ndru dota, jo, tha jo, tha 17 shkurt. Me 17 shkurt, do të thon dota nuk të ka me ato letra që dilin. Me ato letra që kanë. Ti shikoni regjistrun? Ti shikoni regjistrun? Nemën? Po. Emën im kanë Alush Goshi. Pse Alush Goshi? Alush arsye pse Alush Goshi se baba biologjik e ka emrin Ali. Edhe atëre këta kanë gjetë emrin Alush në helbet mos pendon ai mendin edhe pra, me, po, po. Çato. Nuk e kam ditën e. Edhe mbi emrin e atij. Jo, ai s'ka në shku kuq. Ai s'ka në shku kuq, ja, okay. Alosh Gosh, mbiemrin e doj vet. Po, doj, okay. Edhe kush unë nuk e dita këtë punë, po para një tri katër vjet të shkova me ndër këto letrën e ftimin, me certifikatën e lindjes. Po. Më tha, nuk e regjistruam këtu. Po çu se më regjistruam. E kisha letrën e ftimin e Jugoslavisë. Pasoshën e Jugoslavisë, letrën e ftimin në Rimik, tash çfarë po mendon ti se më regjistruam. Edhe më kërkë çikën i fazoj, apo të kësi. Ta shkon gjinekologji ose në qendrën sociale, tha merrën një letër, tha që e lindën. Mirë. Shkova atje, që shë patën në spital, në gjinekologji, shkova aty, e lypa me Halime Zeki, që se thash mësëm basë jam i tri dëtsh, ka mujtë më ku nëmë një nënës. Po, më në regjistru, po, nëmët nënës jenë. Po, Halime Zeki që nuk dëllë kuqë. Tha shajtë, Turkan Goshi. Atëre, dëllë. Dëllë me emën të nënës. Po, dëllë e mora. Ta shkova aty. Ku shkova në komunë edhe një herë, atëre e vetëtun edhe ata se këshin posë një farë pjesët shtesë. Një pjesë shtesë e këshin posë. Edhe ajo e vërtet, aji që... Jam... Aty e shkruun që peja Lush Gashi këj bohët, bohët Nazmi Zekiqi. Pej Turkonit këthejet në Recep, Halime Zekiqi, atë një që i ketë një farë pjesë e ka qëse mollë. Edhe ajo prek ka e njëtë, që e mësë prek shumë në këtë punë e dhjetë, në një më stani ty. Në më të kaldu dhe alon një histori që u flitë, unë e këmë këndofë se vesh këta, kënina ka boba e din, për edhe këta ka dojtë e dishin. Në moshën 3 vjeqore, unë e nami Mitrovicalit e këna posë përshin Gjergjë, i në shku gjithë, ose në Zveçanë është pjesë e Mitrovice, për ta është shku mund veti, ose dollëm së adalë, atë e këna një pjesë, dollëm edhe festujna. Në Gjakove ka një dollin qabrat, për të nëntën e ditës dollin tyrë belezën, për i zënë shkuen. E mje. Edhe na, edhe në nona e boba e ogja, këta këtë more me veti dhe shkuen atë. Tu e lu, hupi jone. Hupi. Edhe, a në qatë kohë ka banu dhe tezja, Mitrovic, këtë tezja për i nonës biologjikë. Hupi. Edhe kur del ona me mlypë,
umshe. I kësha ullë, dojës në prejnë. Që? Dojës në prejnë, i kësha ullë edhe e shëhona më afru, ata kanë ditë, kanë gjoftë, guja dojës ka qëllu atë kërë rrethave adaptimin, edhe ona të rjekët, edhe qënë qikën e ogjës, Fatmirën. Thatë, shko Fatmirën me rrës nëzmin, se ullë që atje, e s'ti gëllë dhe këshënë ta. Edhe unë të du me dojën te, me thmi të tina, ose me ta. Edhe më orën mund bimë, sadë edhe, edhe ona, sa të hadë, po qëmë, se s'po më i menajta, di shka, edhe qëhun. Të dollë pjesë dojës, takuat me gjunë dojës, edhe me dojën e me këta. E aty s'ka pos ka lërguat. Edhe qika ojës me mu për pora, edhe vetë gjue dojës, atë, halime, ku e ki djollin, atë me ka mojt vjera në shpi. Sot e pranëna, jo? Atë e ka mojt vjera në shpi, një anallë pa ta, me najtë pak ma shtikë. Dhe më thonë, moshën tre veqore, një ku mullë dojës të emë prej. Kasë që njeta, është shumë interesant. Kthehem të Shkupi, më rritën Shkup. Më nënën, ishë të duke u të bashkë në autobus. Po, atë bënëm shumë mabet. Bënëm mabet edhe për familjen e soj, për thmit. Nuk e kesh atë mësi, nuk e kesh atë liri për mi të regu thmive. Se? Po, ishë mentaliteti. Në të rethinën e ty në veshë qashtë. Ata ishin shumë atë shkullum se na, po më nëjshë. Po, ishin me mentalitet ma për masë. Ata është ndikoj ke fejat e ta, ndikon diqka në të rëthin, nuk e divë, nëse nuk përshamë një. Nështë në qytetet vogla dhe... Qytetet vogla është edhe me, si zakonisht, si Prishtina me Mitrovicë ka dalim me këtë mentalitet, edhe ajo nuk e përfere ke, nuk ishë posë mësi që ishë, me të regu thmive, nuk jam që shumë i ofër, po me nëja dhe në që mi thonë në të shëtërsh, po me qenëse që buri, edhe vjerë e dekë këtë. Edhe me siguri edhe kënota këta, po kjo pun nuk u bisedu me familje kështu të hapt. Edhe kërë mas vdekes momit, dhe mu më dhe momi me 27-tin korek, në 2000... Kjo momi që t'kalin? Po, në 2016. A i taku mo? Jo, vish njëherë, atër e mu, të do 20 mu, jo. Edhe maso vdek? Vdek mas 2 vjetë, mas i që taku, 4 vjetë në ronë, rrëth kontakt, edhe në para 2 vjetët veç. Me 27-tin i bënë 2 vjetë që veç. Edhe tani isha në qytet kur nuk e harraj telefonin. Kur njët nuk e harraj telefonin. Athat e kësha shti më mush, për kësha rrëm ishti në rrëm. Atë adaptirin. Edhe dule në qytet të nejtë me shukë, zakonisht në Amiturizali dolem shumë herët, pina kafe, dyke shkanë pun vetë, apo na qajna pjo, ose të shkanë që pun vetër, veç më këthu të shpia. Edhe më së këtheva shpi, tura diqka me dëshoka, të ju pështjela diqka dhe sa fali vetit kur ato. Dhe nëmë dhe gjithë nuk këtheva. Dhe shajtë këthejna, më së në qukë ta, thashtë mi pru bëkë, ose më tolë me hongër më nxezë. Edhe lidzova, thashtë, kishë vdekë. Ku lidzova? Ma kishë qukë mesash, gjolitisë. Për mjenë, kja që mami ka vdekë, edhe smule me ke kërë telefonë më kërë. A dishe që u konë smutë? E dishe që u konë smutë. E desha po nuk e pra, nuk të ke kur që jemë shumë sëmët. Gjithë të ke jemë e pa kam, adin e kam një lekanceri, është shëru, se që pa dijoni. Nuk e pra në ke kur që jemë shumë sëmët. Nuk dhe keme mërzit mu edhe nuk dhe ke se dike që shkajone. Unë se kësha leon pashku me ku. Me një manivje së dytën, adin se të kësha di në qatë gjendje. Edhe e kështë qitë blohën... Dikush të jetër me të kalëzu s'ka pas. S'ka pas kërkush. Me më kalëzu gjendje E kështë qitë blohën aty, blohë pinonë, thash, e kështë qitë në Facebook që vërrimi bëhet në ora 2, unë e s'krashonë që isha orë veç 10, 11 sati, edhe dafinën e kështë të baba i dafinës në rejet veç pak, ditë ma përpora. E kja ishë veç të 8-at vetë, isha veç me gjallë të shpi, është me lindin edhe ona. Se duhet në salën, ona tha, se mu në ndyshej shumë, tha, qa bu në zmetash, më ka dhe kënona. Këgjë më shumë, Kështë me kënë, kërëja me qëke të halë. I thashtë, gjallë të bëndë thashtë të i me dollë për shpisë, me mlonë vetë, me i këmohëllë. Kërë qyshë të më shahë, kënë e vetë shahë, muna me mri për 4 orë në vërëm. Vesh një co bëdhej të gjësë. Ja, së mënë, se provova të një, nuk banë. U mësita shumë me dhe pithamë dafinë së, dafinë, sa këna menet, më interesanë në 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 du Nuk me rritë mu. Me qësë se kësha poa, pjatë të ditë ishën shku, dy vjetë më kësha poa dhe në vëqë e lipësha më jekë për Kosovës. Nuk vëqë më sheshin, edhe vërëm kërë shesha, më doke që për mu për vindinja.
erdoja, doja pionës, erdhë me po, edhe në këtë familje dafines me gjelë të ogjës, me tënë. Gjelë të ogjës të me gjelë të doja se këhet erdhë me po. Unë e dherë nuk qela përshka ka din me bu, kështë bum, po veç erdhën ata, se jo, doja, e kom haji dojnë. Ta jo, tha, në unë e ke post ka linë. Kom durë të sytë, pisojnë e ki, ka mojtë nën ditë, nën mujtë ditë, në barkë. Edhe ajo e jepke, agjia e jepke arsyën matë mirën, edhe ma shtu shikyqë, që shumë masë mirë, edhe kajtë erdhën. Tofër me të ka posë kështë aso orëmën, po. Nuk më shumë, nuk bëllën, nuk më shumë me prejtë, nuk ishë shtirë. Se kisha mollin. Të kisha posë nënë, që ishë rritë me ta, ishë konë vendimi i zotit, të qësoj rrugës një të tanë, parë unë nuk e pranesha. Nuk e pranesha, nuk e pranesha, nuk isha bilimi më lëtë njerë, me mi ka të rëgu edhe fotografi të konë smutë, këmë thonë jo, dhe du me po të kesh. Veç për du me po të kesh, ko gjithë ma shumë. Edhe u këthim për sëdi. Mas dy ditë a tri, u para qëtën këta për Prishtines, dojtë këta. Kësha qëtën e një postim, jo fotografi, postim e kësha qëtë. Në postim Facebook? Facebook. Për ngushlimin e nonës, edhe... A shkruve me emene me kretën? Ja, veç e shkruve kështët. Edhe ata me jene këshën ditë. Pa ata e këshën ditë se një e ofën me i ty në vejë kështë ditë që ka me emënë, në në edhe kështë ditë. Së ta një e hanis me bisedu. Sigurisht të kanë bisedu, po. Që ka dojë si kështë thonë herë? Kjo për i e këshën për i kanë qërit. Thotë, kjo së për më një për shpitë, a për më thonë dhe shka, ku ishë në kongë të në Prishtinë, pa se me shku në strukë. Thotë, a mësë nuk për më një për shpitë, pa gjallin e vetë. Ashtë që dheqë aty. Edhe tani rashën kontakt me këta, këta edhe më pranumë edhe i pranova, dëtë të dhe. Dy palë të pranumë shumë mirë, me qenë se s'kishëm këtë fajnë interesit. Dhe më thonë, nisë me vënu kontakt me dojtë. Nisë me vënu kontakt me dojtë, ata që e në gjollë, ose me thmi qëtimet që asenë ata. Kontaktet janë shumë të mira, me qenë se që e kam po që e në kur s'kumë posë problemë, me i bënumës problemë. Sa edhe mja pisht jetën, sa kone e mërtume, me qenëse që e ka vujt vetë dënimin. Dënimin e ka qitë dhe vetë, jo dënim për meje, diqka se kur së më ka shku me një për të punë, sot i kena kontaktët shumë të mira, kontakturën që sa është të mërshme, në onë Prishtinë në pa kontaktur me dikër nuk vi. E në, vinë edhe ta në Mitrovit, në gjallit dojës, o në sëdim ka në e tërëne, 2-3 ditë. Me fëmijët e nonës? Me fëmijët e nonës është pak ma problem. Ata e kanë. A, din? Po. Mas një vjetë që më desh, nona, e doja për Gjermani. E kam një dojë në Gjermani, edhe i përgjoj, po edhe i përgjoj shëtë temperamentat bashkë, edhe i na kitë lidhëna me ta. Me dojë matë malë që është gjohë, po menej. Edhe aj ka vendosë që mi të regu thmive. Edhe aj e ka vendosë me thonë amanetin e motës vetë. Motër vetë e kështonë amanet, momi e me kalonë amanet që kërë vdesë mi kalëzu thmive. Edhe mi kalëzu dojtë. Mi u kalëzu. Mi u kalëzu. Edhe që otë këtë pe Gjemëni e vjenë të përshim, takuhëm në këtë, edhe ajë thëtë në zmetë, thëtë në i kam njëtë amanitin e mutës teme, ta një që banin e me veti, problemi ju është, shka një të regan vlata, motat martu me në për familjet e veta, edhe kontaktan ato, si me i modhe, si me morë mas mirë, vlo me pa tekst, përshka që se ka pritë. Dë më thonë se ka ditë. Ska ditë këgjë. I ka... Oshtë eronë. Oshtë eronë shumë. Oshtë eronë me ditë. Oshtë shumë eronë. E kuptoj edhe citotën e tina. I bi edhe në citotë tina. Edhe ajë se ko letë. Me qenë se që masë shtirë të e këmë pasonë. Kuptuat ajo. Ajo. Po dhe për ata, për një një i masit vdes me... Tek masit vdes me ditë një historit nënes. Edhe ata e kanë pranuat atë mendim. Nuk është, edhe ku e kanë kaldu fotografite, certifikatën, këtë i këmbugotën, mi e kaldu që mësë me bëzë kuqë farë dëshimi, edhe a i kështë pasë fillim pak dëshim, po kërë i kanë thonë që edhe babi e të din, edhe u shliru këtë, s'ka pasë, jo që u shliru, po është realitet. Kjo nuk është punë që jam shqejtë. Edhe ka prano, ashtët, kontakt nuk kemi. A, nuk je taku me... Me ata nuk jem taku, jo, që një vjetë e din ata. Dhe më thonë, një vjetë mazë vdekët. A këni folë atë dishka me ta? Ju, kam folë ta, këta dojtë këtu qenë Prishtinë, njerë për njerë nuk pëmën me, ju me pranu që e mëtë, për nuk pëmën
e gjonë një ku, një mënyrë se qysh, ajme o, mu njëftu me mu, që me qesë për mu nësë është problem, po nuk po ka arsye, veç po ka vënesa. Nazme, për i sotit mas e ki bo publike këtë ngjarje në mision, kjo mision do të ndikon një jetë atë të në? Po së më mërme që të ndikon një qka se këtë rejtë e din. E dhe ta tash duhet me ditë ato, me kuptu. Kjo nuk është një ngjarje që kena këmë posë qef one, ose mami jem, ose pa marë pasysh kështë është i përfshim të, ose shumë gjore që e në Kosovës. Kjo është që në kanë duhet, kjo është realitet. Une nuk i marë asë në emision të unë, une të pak të në, une kam qef edhe ata që e në të adaptum, edhe ata që kanë adaptu, edhe ata që kanë me adaptu, edhe ata qika që kanë lonë thmi me ju kalëzu. Na kategorie jo, se na në një falloj kategorie. Se vendose me rëfy këtë regim? Vendose me rëfy këtë regim për dy ngjarje. Dy ngjarje të fundit që ndodhen në Kosovë, ke një pa një xhamie dikon me një fshat këtu në Kosovë, që këtë merri Kosovës. E kështë një në hoxës para dere një bep. Para një vjetë të ka ndodhë një femën, tha, s'po ma merë burri djallin, me qenë se s'po dhe melon, tha, arsyja e vetë i gazetari, tha, arsyja që dha i ka punë të lekësht, e rritët fukare loku, besa valen, besa, rritët bërqet i shpis këtë adoptantë minë. Këtë lojnë për mu, për të hapi një arsyje. Unë e këna banu një shpi 5-60 kvadratve me agjën bashkë. Në kanë adaptu mu që aty, 12 kvadrat ka fletë ona me babin e dhonë, 12 kvadrat. Aty ollë vendimi me rëdu, shpinë me maru rrugë, këna maru shpinë 120 kvadrat. Zotë e slenat ato punë. Aja është punë e diqka. Edhe këtu... A është se vapë me rritje ti ma? A është se vapë me rritje. Se vapë shumë i ma. Më në nënë është me halimës anës gjithë i thëmë. Ty zotit e gjamin të këmë të marru në shpe, në zemë. Që më ke rritë mu, që shumë asë mjeti. Korë së më ka dopi këgjë. Edhe rëthinat, edhe rëtë. Që ta, që aja më ka shti me orë. Që ato grotë që kanë adaptu thmi, duhet mi kaldu thmive. Mësë me orë puna që mi kaldu dikësh me marat atë dhënimin. Aja është më ka shti e para. E dyta, ato e nona që alinë në thmi që s'ka mundësi, edhe ato ka më martu ka me kriju familje, edhe ato thmi ka më rritë. Na këtë ajna rritë shumë mirë, mundët më rritë shumë mirë, nuk me pas pengesa, unë jo martu, kam sa 3,000, nuk kom pas kështë farë pengesë. E që e është e mirë. Që ta gjinja, gjithë cili program që a buët në Kosovë, në televizionat e Kosovë. A menon që përmes këti rëfimi ti do ndikon sa do pak me ndru mentalitetin, sepse të nëmë shefën sama. Po, nazmim, shefën sama. Qërë e valen, shumë ma mirë është kër fullet për një sen, që është, se kër fullet për mas shpinës të une. Une pi që ka morë vërë që jam e adaptu me, kërë më rritë, gjanët jëmë folë në sy me. Se më folë mu mas shpinës. Logikisht, ato kanë mu folë. Po s'po ku prej që tu bjoj këtu. Që une veq i pjus të adojt e mitu që e kam Prishtin, ta thojnë, gjithë këna përmen ty. Po kërë ova më mjetë, nësë këna përmen kërë. Ose kërë në orë dhe vloa ose motat e mija. Vloa dhe motat e mija nuk pa mërmenja që mundu me një vetën atë shumë keqë. Mami jem nuk më ka bo mu me nëjë... Nazmi, me e këqyrë për i perspektivës të mbe vetë puna që na i kemë bo këtë emision, jo ardhe ki rëfy të regimin, është nona atë mbe. Po? Para një qytetit të tanë atja, po dhe para një popli, po kalëzën istuin e nones e të mbe të cilë nuk e kanë... Në është adha ta vetë kanë dorësht me heshtë, ashtë masi e kanë marë vërë se veqë u bo vonë. Po ty... Ty t'jep të drejtë sepse edhe ti nonë, para atën dhe bile. Para, one nonë, para atën dhe. Dhe më dhe nuk kanë nështë aqysh me gjyku pse e bo në këtë punë. Ja, nuk të famen menja. Arsy është... Nuk e ki bo me qëllim me prish në i punë, po do më junimu në tarmen edhe njështë të tjera. One junimaj tjerve në tarmen edhe ka dhe realitetit. Qëllim me pish punë, s'ka po qëllim. Kësha pish punë, t'isha shku ma herët, a t'isha shku vetë. Ose t'i kësha full në rëthinët e ty me diqka më bëhe mollë. Nuk përishët, kërkëra kërkon, mami jam shkoj. Ata, pse une e thamë, une jam i maj mollëj, edhe une kam nëmë që që kanë ata, plus ata e kam posë dashnin e nëmës gjithë. Une e kam posë në stadë dyherë, edhe kofizume. Nuk më hamer menja që kam vujtë ata ma shumë me atë nëmë se une. Une e kam lypë gjithë. Me këto rëfimet të tuja, a ki mujtë neherë në i kuj minimum? Më ka ndodhë në arë plan, ka vi për Kosovë, një zoje e kështë adaptu, nuk gjekë arsye që është mi ka zë gjollit vetë. Edhe thë kjo, veç po bëtë ma keqë e ma keqë për mu.
Edhe ishëm në aeroplan, unë më në mësha më thonë. Se unë e ngova një psikologë kosovare që nuk ja di emnin, kësha pos qefat atë zoj me po në e një teme, që këm ne din dytë notës të ngua to që më ka knoqë. Dhe thotë, mosha me e mirë është 14-15 veqore. Mosha me e kje që është me të regu dikush që së dëndë mirë. Edhe kush të regon, kush nuk të regon të mirën ma mi se nonave. Edhe e nona që të ka adaptu, edhe e nona që të. Gjdo rëfim, gjdo e kje që e mirë dohet me familje, edhe nona të regon. Nësa i zëtnia, sot, që ka jetu me nona të me 30 e kusur vjet, 37 vjet, nuk e di pa fasisht ashtu, e një vjetën keq, aq keq e një edhe nona e më, për këtë emision, nëse me nona ashtu. Po nuk e një keq, une të pak të njëm shumë krenoj, kërë në këmë posë nona. A ke mujtë më ndikun në herë, për në fëmijë tjetër, me u adaptu ose po. Përmes rrëfimeve tuaja ose po. Përmes. Po. Ku mund më ndiku, ku ndiku? Se jo ku mund më ndiku. Një ajo ofri, ja më nuk është fëmi. Edhe nuk pajtoj me këto. Kur çish. Me adaptu. Me adaptu su pajtoj kë. Edhe këtë mota të tina më thërë më. Telefon. Na zmi tash kimë shkum këso me mor. Edhe thirrë unë edhe e ula. Tavolinë edhe një anë orë falu. Nuk mujta me bind. Nuk edhe Ajo më në kemika ti ma betë unë se kësha e që, edhe drejtë. Dhe halë dësha vesh një dy arsuj. Arsuj është, sa ma shpet është ma mirë. Sa ma e ri, mush më bëdhe shok me to. Së po du me posë fotin temë që me më dikë boba herët, me më lomë ma kastri. Edhe, kërë dajtëm, nuk ma mërë menja që po të nëjë ndikim. Edhe në fa më një e lashtë që zbanu më këqë. Së kaj gjash muja edhe atoj. Një vojës shumë më kërë. Me jetë gjatë. Të rëfime duen gjithmonë. Me ndiku për mirë, na shpesojmë që përmes këti emisioni edhe do të ndikojmë për mirë, me marë përgjësis, me marë përgjësis se cili përjet njërë jo, që që tha mos me ndohë si atë e hoqës që i lojnë të mitë për para, apo raste e mija raste, ti ki pas fatin e mirë, se për ndryshe ka dhe plët raste që përfundojnë edhe në bërt, apo edhe masit lindin për gjujnë kajtë ata fmi, që është kulmi, ishtë njerëzimit, mujnë me thonë lirështë e punë, E valon, me të pak, du të samë ndërprej. Ti ki pas fatin e mirë, edhe me urrit me i familjet mirë, po edhe ma në fund me taku, edhe pse largë, 35 vjetë, s'paku një herë edhe me pas fotografi me nane. Unë shpresoj që këtë rëfimi jo të miju një mu, shumë njerëzme. Pa ata jena. Pa konë një për intervistave të mija më të zërshme, dhe tash, shumë zërë me një, kësi, njëjtë në kohë edhe unë me emocionet për zine, njëjtë në kohë edhe u përbisha se nuk rast i rronë, po të njëjtën kohë dhe një isha knatësi që s'paku senet i ki përjetu edhe jetu i folë. Përjetim është shumë i madhë. Këto jenë edhe pa të zonët e reja që kanë lindë fëmijë e lojnë në për spital e një pa përgjësie keqë. Nuk bëmë një keqë. Pa ma pasu që edhe dikush ka nevoj për atë. Nuk, unë të reguva në fillim, edhe unë vetë kësha pasu që më rritë me familjet. Jo, me rritë, me Po, kër vjen puna dhe taj moment, atëherë është edhe normal. Po, kër rritët me një rreth, kër tënë, të ofërmet, përkrojën, edhe vetë përkrojësh e ki lirin, i ki tënët, edhe në unë e ona e një vjetër shumë mirë që e më gjollë iso. Kena banu që tasë 39 vjetë, e të s'kena posë kërë që farë keqë, edhe kërë si në hinë ato, në ato, edhe të së pëmëdënë që i adaptumë, ose të këndërëtën. Jo. Me babën të kalzova, nuk ka pranu me posë kësën biseda, Po, me këta tjerë. Baba s'ka pranu biseda, po dashnia ka u kone një. Jo, dashnia, po shumë e mollë. Këti falem, nuk e falem punën e babes. Baba është për Mitrovice. Aty ku jem rritë të dhune. Unë nuk e kom ditë, e kom ditë emrin, për nuk e kom ditë kush është, asë është. Një teme, një herë e kom po para një vjetë, ashtët isha me lindin, në të nëzebrat, ku ka pasen rruga, Ato e ka përteke rrugën, unë e isha në kërë mena. Edhe për prekurin, bja për tenë, qëre. Bobe. Edhe ato e këmë po një teme. To fërmit e tina, mu kanë afru, e kena bukit ma betë. Ata nuk për një në vetën mirë, me shku mi thonë, përshka që ata më kanë planu që shumë asë mjeti, po ata kanë thonë që në nuk mundëm, me shku mi thonë. E dina që mundët më orë dhete, më së marrëshja. Pse nënën e lype babën jo? Nonën, babën në ka të regova valen shumë vonë e mëra vesh ku e kam. Shumë vonë. E desha shumë vonë që është Mitrovicë për mënej. Gjithë më thësha, nona më lindi. Edhe baba veqë e kyti punën e vetë edhe e vë largu. Pa të në kështë, nona më lindi, nona e vujti këtë punë.
baba kreja I ketë më dykshi. Do më thonë, baba nuk e kinite si... Jo. Edhe, për të ka dhej, pse, për të ka dhej dy rezicje shumë të moja. Shko edhe për Suedi, edhe një shok jam I shmërtu. Më thonë, kam qenë me blinë një arit madhë. Edhe shkoj një arit madhë, kush këtë dira, po del një zujtë të dira, pja, pja, arit, pja, orej, linde në gjollit. Pa ditë cenë mëne. Hina men, ato edhe për rrit. Kjo është në film, këtë dramastik. Edhe po vjen ai. Pja uran. Pja uran, shoh këtë tema ngushtë, lindjen e djalit. Thonë isha në Suedi, ai ishte martuar gjatë luftës edhe kishte lindur djalin. Mas 19 muaj, çka shkova në Suedi unë edhe në Kosovë për shemb. Falë ti. Edhe unë tonë hina aty mëna po rri këne. Kojë. Po shkoj në shtëpi, po atë ona, po shkoj në vështrit të një shoqë jam me nejt, edhe vi. Asha na, apo më shkoj me taksi, që mos më janë në dhonë me. Atëre si. Edhe shkoj me taksi kur vjen, e shoh diçka thash ana çau, më tha ulurit më ka dhutish. Po ato atë shokun tan çka ki tha po. Tha me nonën e tina ai dha asaj dha ai ka nonën pi vërtet. Sa ai me një taksi në shtëpi, kështu të po I vin ka 4 vjet nonën shtëpi. One, çka ka kesh pikë punë. Tha jo, tha, a di kanë kesh tha nuse. Kon, tha më të tonë çike na lish. Edhe Balan, çka nuk kum ka afru nga të bopës, çka më ka largu nga të bopës. Që shka mujtë kemë ndu edhe shukë, jam a ingusht, që jem konë 4 vjetë në shkullë me të, e jena 100 mjerën e dollë bashkë. A që shumë më konë kjo? A të unë e tha, o ma të usë, me motë të unë. Motërën ka baba. Motërën ka baba. Pa ditë të heqë. Jo, së ditë asenë unë. Edhe unë e lashkët. Unë në vëzova në bobë. Jo në të thmisë, mija s'kam fajë. Unë jam maj madhe, s'kam fajë këqë. Shkaj një vjetë, shkova në Suedi edhe Janisa me mihinë kështë në krypë për të keqë. Mas një qajda një vjetë të pëthirja të shukën të më, hajde me pikofe, hajde. Tha është të gjëmu, tha shkaj në gjamië, tha është e të gjamië, tja të ko. Edhe dole me pikofe, tha është, a e dinë, a këtë një furë, tha është me bashkotën të më në herë për mundi, shka, tha ju, kur. Edhe I ka dzova këtë. A I metë këtë. Metë ta, kjo është nëzme të të merë. Ka mujtë me dodo me keqë. Ka mujtë që thmija e mi, dhe thmija tu, që gjallë lendi ka bo 12 vjetë, Naltina 14, mund me ndodhë, dashni mund me ndodhë morreje, më diqka në qytetë. Ka ose ti me vlasnik të tu. Unë e diqka dy vlasnik të Mitrovicë, një motër, edhe me një vlo fulli gjithë. Gjithë fulli. Ka bo vakit dhe kofi kumpime të, edhe e sajrë vjene I dhëmë drevet, a I kesh edhe në kesh. Pa ditë. Pa ditë ata, aj, se dhëmë drevet, ashe din. Edhe vjetë, u takova me një gjoltojgjës, edhe I dhëtë ki kuqë për këtë punë. Edhe më një I të reguva, kejtë, se pranaj. Tha që nëzë, me tha, aj, një gjoltë 30 vjetë, a që I meqëm, nuk më kanë dohë vakia me po. Tha e du 24 orë a fatë për me të pranu, ose mësë me të pranu. Mirë, sa durë sa është I merkuva, desha vërtetën. U shkoj kësh vetë aj baba në vetë, aj tha, si më shku të shpia, tha ka thonë baba, ka kërrej me dikon se s'ka kemi, tha dikon se kam një mabet me juve. A ko alia gjallë, dikon, pas këtymi thmive, thot, po, thot e ko një gjallë. A din kush, thot, baba I thot vetë, I thot, është Mitrovic, për nuk e di të kush është. Nona vetë I thot, po, thot, gjallë e Alimës, Edina, nuk banon, Mitrovic është jashtë. Aty e merë vesh aj që është e vërtit, po si beson vetit, shkën të holla e vetë. Njetin se në refem javën, thot, po, është e vërtit, e ka dhe një gjallë. Edhe, më thinë, unë telefon, thot, pisu dhe që gjallë e ogjistem, me dhëtë me dit një sen. Për të unë e gjithë gjallë e ogjistem, si sot si të njetën, po, nëse menon që unë me shku mi thonë, nuk shkaj. Nuk shkaj, përshka që Edina që mund të mu, edhe të pakten e pishë mardonit më janë një me veti. Atërë që në zmi, unë e më thonë, interesi jam është zero, interesi jam është të të përrit në thëmija njëtën qëtetë, unë zdo vjetë vinë për shemë, edhe mund të mendo dhe shka. Pisë të ditë në përgjësis muaj. Përgjësis muaj. Unë e të mirët mikëm I hodzu. Këta të lenë dhe në tina dhe në linë e dinë që është dvëgër. Që jam I adaptu. Edhe kanë e konsekanë. Edhe një rast shumë me veçantë për ka ona nëmës. Motra jeme, e vukla, edhe baldëska jeme e banojnë këshi. Në Suedi. Motra jote, e vukla, kanona, edhe motra grus, po, këshi. Janë këshi në Suedi. Unë ato se këmë ditë, për e këmë marrë vesh masi që dhekë momi. Jo, parëse me dhekë momi. Parëse me dhekë momi e këmë marrë vesh. Parëse me linda jo, e këmë marrë. Edhe kërë të kësha në qytetë motën, u gëzojshë, kërë kesh, kërë kesh në të e motës, me I përgojë ma shumë.
pa e kot kjeshnit. Edhe gjithmonë dyshë ato e veqaj piknimit tjera, shkoku që... Po me taku kështu edhe me kalxu... Jo, s'ku mujtë. Nuk ka e propozim një dojë, nësë me më të shakon së ti kësha thonë, tash jatë, është e martume. Në ti kalxojnë e kushëm, më din, mësë me merë kua dhe mësë me merë kua dyshë. Po tash e din. E din, edhe në të modë vetën kur dëna, ata jenë misorën tonë kur dëjë. Edhe për mi, për familjes, edhe për onës e këmë. Ta të tona që këna qenë dytë, ta në gjithë. A ke mujtë më shku të varrin onës? Po, i kam edhe fotografitë. Jumë kohë në Olbi Malë të në qytetë, edhe Gjoli dojës me kalëzaj varrin, jak shmaru vlo. Ashtë që dhëtë më smirë. Së mujtë amë dhe u, se së mujtë në dhërunë, edhe 27, që sa do shtë e do që ashtë, po me 27 në korek, unë gjithë shkete në varrin onë. Lule të qëjë gjithë mund gjolla që për mes luleve i epi atë aromën e sonë. Edhe më doke gjithë që për më shë. Para kësa ere kërshkova, të vori nonës, tha doja tha po vi me ty, këtë doja Gjermënis, edhe një dy tjerë këtë që e në Prishtin, tha po vina me ty, thashtë jo, thashtë du me morë familje të temë, ja që u dhe thmit në nësë mi po. Kërshkova në qështë rrugë e o takum, në gësë të vorë. Thashtë po dojë se këna lo me shku bashkë, po du me shku vetë, si me ditë. Tha jo, tha dhe nani, një qështë rrugë e se ishin qëlimi, me vletë në e thona Mitrovic, të qëlimi, të qëlimi, të qëlimi, po së këna lo me shku bashkë, këna lo me shku vetë, s'po du me posë problem, kërkosh, problemet e mjetë me qo vetë. Shku më strugë, thamë, hadë përshko në pojna drejkë dikën, ato ishin kam Romja, bëjka e farë. Në ledhimi, edhe shkova dhe pjabaj dojë, thash përshkoj në hotel, one, edhe po përshoj, për rrugës e mërëm për tushit, e kësmet njësën së bashkëti në una, e shonëm. Ani. Kër shkova në hotel, nuk më isha më bedru. Se dhe që kam gatë hotelit. Shkova dhe në una. Kër shkoj e pashak të vlonë tem, të borri. E kjeqa ishtë që ish me dojtë me ata, këjtë ka kaj, kërku shkovëne, përbesh të mi edhe dafina. Edhe njësa me bukë hopat më ka dojtë, thash, se nuk vike kesh për lotë, po mu vike kesh për dojve. Thash, i thëtë blohë, ja ke, e keni kurdinë së këtë punë. Edhe kërë më këqyra i munja njëherë, nuk jam mërë mene që jam mërë, edhe këtë i shpinë një njësën me jetë, Kadire e dollës, ishë një dollë nënën e këndër, se me nesha që këtë një dollë një imi e kanë, për ishë nënën e këndër. Edhe me larguaj. Zote do shte, në shkova të vërri në umë. Do shte mas mirti. Nejta aty, e i po edhe të mitë. Qa ishë qëllimi. Edhe njëzit me në qëtë këtë qova, apet shkova. Ta është me në 27, apet shkoj. Kështë me të tash. Pina që me shku, ta shkova 2 vjeturin edhe, Do të me shku, nëse të qëllën Kosovën e gjithë shkoj. Nazmi, jeta vazhdojnë, unë të falendoj shumë për këtë... Falendit e të pëtje... Storje, sa do të dhimshme që është. Sigurisht dhe publiku kanë përjetu keq, po nuk është i vetë mi rast. Oshë ndështë të ndërdë vetë me të rastet që folet publikisht. Po, aja dhe qëllimi ka qenë. Po, dhe vetë aja insistimi jëtë që e bone që tha... Qërë se kur shkrum për herë të parë në Facebook, më tha qërë se unë jo me në gjendje me kalëzu stojën teme, se po kam qef tjerve mjë një mu. Ajo ka qëllimi për? Na i matën pun të bukur shumë, se tam me këtë stojë ti mund është me prish pun diku, po është vendimi jëtë, është të drejtë ajote, edhe ki të drejtë. Po, mirë që e folje, se zbën më tu, zbën më mshef, herdo kur do kanë me dalë senet. Po, qëre, kur dolin senet me vënje se kon tjetër këptim, me sa ma herët është ma mirë. Edhe, sot i një me shdikuna ma herët është ma mirë. Na qëllimi ke ashtë që shpjegove shumë mirë që minimu dhe tjerve, edhe tjertë me një vetën, nuk ka lidhe që i adoptu. Nuk ka lidhe që momi jëtë ose momi jem e ka posa e një smitit. Ska ka bojnë momi, na i në rritë. Zbonë me mshetë. Kjo pra, mishtemi ke rëfimi. Në foto është Nazmiu me Turkanën, nonën e vetë. Vetëmi në takim që kanë posa dhe që kanë mujtë me bo fotografi gjatë ultimit në autobus. Për njajnë, Ma në fund ju ka realizua ndra edhe pse shumë shkurt, edhe pse nana i ka vdik, po kjo ka qenë jeta e Turkanës edhe e Nazmiut, apo Alushit për 30 e pare të jetës. Uroj që kësi ngjarje të mos në jim, sa ma pak të ketë, po edhe nëse ka kësi raste që fëmit të cilët janë pjell e dashurive të dështuara, apo që fardo forme tjetër, të pa dëshiruara, apo
x rastet e tjera, ta ken një voter, ta ken një kul mbi kry, dhe ta kaloj një jetën, të rritën të bohen me vazhdu me familjen e ti edhe me gjeneratat e tjera pasarse, si kurse Nazmi. Nazmi, të falenderoj shumë, se dija nga ka me diçka pa folë, me gjithë se... Ma më me që i thamë tamë, për me një menim që me një mua tjerë. Të falenderoj shumë. Kam ditë dhe për ti. Shumë i shosë